Papa marton çiftin në avion, fluturim dashurie. Dashuria ndonjëherë të ngre lart me sreve, por çifti nga kili ka qenë aty edhe kur është martuar. Papa Francisku ka martuar dy punonjës linjash ajrore gjatë fluturimit mes dy qyteteve kiliane të njëjtën. Paula Rodriguez Ruiz, 39 vjeçe dhe Carlos Eloriga, 41 vjeç, ishin martuar zyrtarisht para 8 vitesh, por ceremonia fetare që do të bënin më pas ishte anulluar për shkak se kisha në Santiago, ku do të zhvillohej martesa, ishte dëmtuar rënd në vitin 2010. Ata i kërkuan papës të bekonte martesën e tyre, por ai u ofroi më shumë, një martesë fetare të udhëhequr nga ai. Çifti tregoi udhëheqësit të kishës katolike që ishin bërë burrë grua, që kishin 2 vajza dhe donin bekimin e tij, dhe ai papritur i pyeti nëse ishin martuar në kishë. Kur ata i treguan të vërtetën, Papa u ofrua t'i martonte në fluturim, duke shënuar kështu martesën e parë që bekohet në ajër.